Ben
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Falenderojmë Allahun Xhellahu Shanuhu që na ka bërë pjesëtar të fesë islame, na ka bërë pjesëtar të ummetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Salavatet për shëndetjet tona ja dërgojmë Muhammedit, familjes së tij dhe shokëve të tij të ndershëm, si dhe gjithë besimtarëve që ndjekin rrugën e tij deri ditën e gjykimit. Fillimisht ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen islame, selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu Xhellahu Shanuhu u shpërndef për pjesëmarrjen tuaj në manifestimin ton tradicional që është viti i katërt me radhë që ne në mënyrë qendrore e manifestojmë, e shënojmë ditëlindjen e pejgamberit ton Muhammedit alayhi salatu wa salam. Pra pse mos e shënojmë kur dihet, kur të tjerët e lavdrojnë pejgamberin, kur dihet se çfarë të mirash i ka sjell njerëzimit Muhammedi alayhi salatu wa salam. Edhe kjo na bën edhe neve tepër krenar që jemi pjesëtar të ummetit të tij dhe kemi padyshim këtë dubim që sonde jemi të huaj këtu, sikur i themi Allahut të lëshanohu faleminderit që dërgove Muhammedin alayhi salam si mëshirë për ne, ku Allahu thot: "O me arsenake illa rahmeten lil alamin." Por si vjetë është pak ndryshe, kemi musafir prej vendeve të ndryshme të Amerikës, prej qendrave të ndryshme të Amerikës. Qëllimi i këtij tubimi sot është kemi një njohuri të shkurt për personalitetin e Muhammedit alayhis salam si model që ta kemi në jetën tonë të përditshme. Vetëm shkurtimisht do të cek disa sende. Koha përpara Muhammedit alayhis salam, njerëzit në kohën e tij kishin një koncept shumë të gabuar ndaj Zotit. Ato besonin shumë zotra. Erdhë Muhammedi alayhis salam dhe u tregoi konceptin e vërtetë se si duhet të besohet Zoti dhe kush është Zoti i vërtet. Koha kur erdhë Muhammedi alayhis salam ishte koha e ignorancës dhe errësirës. Erdhë Muhammedi alayhis salam dha të shëndroj në dituri, të shëndroj në shkencë dhe përparim, dhe të gjithë e dini fjalën e parë që është ikra lexo. Ishte koha kur njerëzit ishën të ndarë në klasa dhe diskriminim të plotë. Kishte shumë vrasje, a i fort i çdo herë e munda të doptin dhe mundon të doptin, i bonde shumë padrejtësi, pra erdhi Muhammedi a.s. edhe këtë shëndroj në vazhri. Tani të dalit kohën e Muhammedit a.s. me kohën e soqme dhe vetë të bindeni se ne kemi nevoj ende për mesajin e Muhammedit a.s. dhe për këshillat e ti. Pra, sot në këtë kohë, Zoti dhe feja fatkeqësisht janë harruar. Pra, ne kemi nevoj që t'i këthemi edhe njëherë korosisë të pejgamberit, mësimeve të pejgamberit Kuranit, atë që ju shpallë Muhammedit a.s. a.s. Shohim shumë luftra dhe konflikte dhe shumë vrasje. Pra do të marrim model përsëri Muhammedin a.s. se si ai ishte i mëshirshëm, se si ai ishte i largu.